Një shekull më parë, kënduar Ilinda si për popullin. Një shekull më pas, këndon populli për ta. Vargjet e Çajupit, ai bën të vetat. Kjo është e vetmja grabitje për të cilën do të ndëronte çdo poet i vërtet. Po të pyeste dikush, ku e ka folen zemra e Xhademirit, plakut 75 vjeçar të maleve të Skraparit, do t'i përgjigjeshin. Tek zëri, në zemër përkundej kënga, në djepi jeta, jeta dhe kënga bashku lutonin. Artin e lindi jeta, ajo u shqem. Brezat ja përcjelin njëri tjetrit, si që përcjelin gjuhën, gjakun, atëve dashurin, gjithë shka që përbën tapit e vendit.